Faleminderit, zonja drejtuese seancës. Unë isha i qartë. Ne e kemi të qartë qëndrimin, sot hecim me shtyrjen e afatit dhe vim seancën tjetër, ndryshojmë edhe përbërjen ku mund të sjellim edhe ne ndryshimet tona. Unë isha shumë i qartë. Zoti Bardhi e ka qëndrimin e vet. Ne kemi qëndrimin tonë, kështu që unë besoj që nuk po arrim dot në një konsensus për këtë gjë, kështu që le ta hedhim në vot miratimin për ndryshimin e rendit ditës dhe ecim vazhdojmë me seancën sepse kemi gjëra shumë të rëndësishme për diskutuar dhe besoj se po zgjatemi më shumë se ç'duhet edhe se ç'meriton. Ndërkohë që të dy të paktën bijem dakord që ka nevojë për një impuls tjetër ky komision, ka nevojë që të punojë me ritme shumë më të larta, sepse tash është një nga gjërat më të rëndësishme në agjendën politike të Shqipërisë. Kështu që nuk ka pse zgjatemi për këtë çështje. Okej, faleminderit.